Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, mirë se vini në ABC News. Bashku do të jemi në 60 minutat në vim. Unë jam Elisa Gjerani, do të nisim pa humbur kohë me detajet dhe informacionet më të fundit. Kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Ermal Via. Të përshëndes Ermal. Po Elisa, përshëndetje. Sot gjykata e posaçme në fakt pritet të vendosë për sa i përket të kaloj për gjykim ose jo dosjen për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. Cilat janë detajet që mundem të përcjellim? Seansa do të zhvillohet në orën 14, ku gjyqtari Irena Gjoka do të vendos në fakt në rast se do të kaloj për gjykim apo do të pranoj apo jo kërkesën e prokurorisë për të kaluar në gjykim ndosjen da ish ministrit të mbrojtjes, Fatmir Mediu, të akuzuar për shpërdorim detyre dhe shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim me zinxhirin komandues ushtarak. Janë këto dy vepra penale për të cilën ish ministri i mbrojtjes Mediu është marrë pandehur, kjo në lidhje me shpërtimin e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën qindra të tjerë. Seanca e mëparshme në fakt duhet thënë se është tyr për shkak se prokurorët e çështjes, prokurori Klodian Prau ka qenë në një seminar jashtë vendit, ndërsa ditën e sotme pritet që kjo seancë të zhvillohet ku Irena Gjoka, pra gjyqtare e posaçme, pritet të vendosë sa i takon kërkesës së prokurorisë për kalimin për gjykim të dosjes ndaj Mediut. Pritet të fakt në rast se do të kaloj apo jo kjo dosje për gjykim apo do t'i kthehet prokurorisë për veprime të tjera hetimore. Kujtojmë në fakt se zoti Mediu në gjatë po themi gjatë komunikimit të akuzës, ai ka mohuar akuzat e prokurorisë, duke thënë në fakt se kjo është vetëm një proces i montuar politikisht, ai nuk ka lidhje, po themi, sa i takon shpërtimit të Gërdesit apo dhe po themi batjes së përgjegjësisë sa i takon ngritjes së fabrikës së demontimit të armëve në Gërdes për të cilin e akuzon dhe prokuroria posaçme. Kujtojmë në fakt që përveç Mediut, pra përveç hetimit ndaj Mediut, prokuroria posaçme ka fraksionuar dhe hetimet sa i takon dosjes së Gërdecit, ku po kryen veprime hetimore për dy akuzat, të korrupsionit të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe pastrimit të parave. Janë këto dy akuza për të cilën prokuroria po kryen veprime të tjera hetimore, ku kujtojmë në herët në fakt ku në prokurinë e posaçme është thirrur për të dhënë deklarim dhe djali i ish-kryeministit Berisha, Shkërzem Berisha, ku ky i fundit ka dhënë sqarime përballë prokurorisë në lidhje me këto dy akuza. Kujtojmë në fakt që Berisha ka dhënë sqarime si person që ka djeni dhe jo se ndaj tij mund të jetë kryer ndonjë veprim tjetër hetimor. Përveç Berishës, më herët në prokurinë e posaçme është thirrur edhe ish-ministri i drejtësisë së kohë zoti Aldo Bumçi, ku dhe ky i fundit në fakt ka dhënë sqarime përballë prokurorisë në lidhje me këto dy akuza të regjistruara nga prokuroria, por jo për emra konkret, por si persona që kanë djeni. Kujtojmë në fakt që Bumçi është thirrur në prokurinë e posaçme në lidhje me një shkresë të hartuar prej ministrisë së kohës, pra prej ministrisë së drejtësisë së kohës, ku jepte pëlqimin për ngritjen e fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, por si për këtij dokumenti, le të themi, ku ishte hartuar kjo shkresë, shënohej për Shkërzim Berishën. Pikërisht për këtë shkresë Bumçi ka dhënë sqarime prokurinë e posaçme, ku në daljen për media në fakt ai ka sqaruar edhe publikun, ku sipas Bumçit nuk është shkrimi i tij apo firma e tij, dhe ai pretendon se ajo është falsifikuar. Për të gjitha këto në fakt prokuroria po kryen veprime hetimore sa i takon ato dy akuzat për cilat unë i përmenda, korrupsionit të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe pastrimit të parave në një dosje tjetër të fraksionuar, ndryshe nga hetimet që tashmë janë mbyllur për ish-ministrin e mbrojtjes Mediu, i cili do të përballet me dy akuzat të shpëdorimit detyrës dhe shpëdorimit detyrës të kryer në bashkëpunim. Sa i takon kësaj çështje, Ermal, përveç emrave që artikulove pak më herët, pritet të tjerë persona që mund të merren në pyetje në kuadër të atyre që mund të kenë ndjeni për ngjarjen, sipas burimeve që disponon? Në fakt, prokuroria është në fazët e para hetimore, ku kryesisht po kryen veprime mbi dokumentat shkresor të sekuestruara nga prokuroria e posaçme, dhe në një moment të dytë pritet që personat që mund të kenë djeni apo që mund të kenë lëshuar këto shkresa apo këto dokumenta të japin deklarime në prokurinë e posaçme sa i takon atyre dy akuzave të ngritura nga ky institucion. Pritet që zyrtarët e lartë kohës në fakt japin sqarime në prokurinë e posaçme në rast se do të thras nevoja prokurorët që këta persona të vijnë të japin sqarime përballë
prokurorisë për të bërë të mundur më pas edhe ngritjen apo jo zyrtare të akuzës korrupsionit zyrtarëve të lartë apo dhe pastërimit të parave. Kujtojmë në fakt që këto dy akuza bëhet fjalë në fakt për shitjen e municioneve në kohën në rreth vitit 2008 në Mosgaboj, shitjen e municioneve nga Ministria e Mbrojtjes së Kosovës Armos në dy kompani të tjera, një me seli në Florida dhe një tjetër me seli në Kipro. Pra për këto shitjen e municionit në atë kohë, prokuroria ka dyshime se mund të jenë korruptuar zyrtarë të lartë të kohës dhe mund të jenë me qëllim për të fshehur parat apo për veprën penale të fshehjes së pasurisë. Falenderoj shumë Ermal Bia. Vjojmë me të tjera zhvillime, policia e kryeqytetit ka arrestuar 20 persona të cilët shpërndanin drogë të llojit kokainë dhe hashash. 4 persona të tjerë janë shpallur në kërkim, ndërkohë që mësohet se dy grupe të strukturuara shpërndanin drogë në shkollat e kryeqytetit, por edhe klabet e natës. Policia e Tiranës ka goditur dy grupe kriminale në kryeqytet duke arrestuar 20 persona dhe shpallur në kërkim 4 të tjerë. Policia njofton se ata shpërndanin kanabis, kokainë dhe heroinë në afërsi të shkollave të kryeqytetit dhe në klabet e natës. Kreu i policisë Tonin Vocaj tha se këta persona vepronin në grupe të vogla dhe shpesh lëviznin me transport publik për të shmangur kontrollet nga policia. U siguruan prova ligjore për dokumentimin e veprimtarisë kriminale të dy grupeve që përbëheshin nga 24 persona. Mbi bazë me provat siguruara, gjatë hetimit, u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar Harta, në kuadër të cilit u kapën dhe vunë në pranga 20 persona, si dhe u shpallën në kërkim 4 të tjerë. Nga hetimi ka rezultuar se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, vepronin të ndarë në grupe të vogla dhe shpërndanin lënë narkotike në zonat të ndryshme të Tiranës dhe Kamzës, afër shkollave, lokaleve të natës dhe ambienteve tjera që frekuentohen nga të rinjt. Po nga hetimet, rezulton se pjesëtarët e këtyre grupeve kriminale përdorin mesazhet koduara dhe kryesisht qarkullonin me automjetet transportit publik për të shmangur kontrollet e policisë. Gjatë këtij operacioni janë sekuestruar nga policia 2 kg kokainë, 300 doza kanabisi dhe 130 doza heroinë. Veç drogës policia sekuestroi 5 milion lek, 1700 euro, 11 automjete dhe 29 aparat celular. Lidhur me këtë operacion policor, do të kem në këtë moment Gjensila Kodrën, gazetaren e ABC News, e cila ka siguruar të tjera detaje, përfshirë këtu edhe vetë kodet që shpërndarësit e kokainës dhe të hashashit komunikonin me njëri tjetrin. Gjensila, të përshëndes, cilat janë detajet e reja që ke mundur të mësosh lidhur me këtë operacion? Përshëndetje Elisa, duke ju referuar dhe burimeve zyrtare nga grupi hetimor, mësohet se janë kryesisht 4 kode që grupi kriminal, dy grupet kriminale në fakt, që u goditën vetëm një ditë më parë nga ana e policisë të Tiranës, përdornin nga me njëri tjetrin gjatë bisedave. Nga përgjimet e policisë dhe të prokurorisë të Tiranës, kryesisht për pjesën e kokainës, nëse kishin të bëni me shitje të dozave të vogla, konkretisht për sa i përket 0.5 gram apo 1 gram kokainë, përdoreshin kodet si vëllai vogël nëse kishim të bëni me një sasi të vogël kokaine, apo vëllai i madh nëse kishim të bëni me një sasi të madhe kokaine. Një tjetër kod për sa i përket edhe sasisë së kokainës ishte si pluhur zane dhe këto janë të gjitha përgjime që janë bërë nëpërmjet aparateve celular dhe vëzhgimet prej disa muajsh janë mbajtur 24 personat, 4 prej të cilëve janë në kërkim nga ana e policisë dhe 20 të tjerë janë arrestuar. Kryesisht këto kode janë vëzhguar nga ana e grupit hetimor, është bërë me blerjes të stimuluara në disa raste, duke qënë se kishim të bonim si pas policisë në këto operacion ku kryesisht klientët, pjesa me madhe në fakt mund të themi e këtyre klientëve, ishin nxënës të shkollave dhe kryesisht në gjimnaze. Një nga gjimnazet që frekuentoheshe më shumë mund të themi këta të rinjë sasin e kryesisht kanabisi shiteshe më shumë në për gjimnaze, ishte ajo e gjimnazit Petronini. Ndërkohë, përsa i përket edhe sasis apo qeseve mund të themi të kanabisativës, kryesisht antarët e këtyre grupeve kriminale përdornin fjalën se që
do të thotë qese nëse do ta shqiptojmë në këtë lloj forme sipas burimeve që mundëm të marrim nga ana e grupit hetimor. Dhe në këtë rast për llogaritë nga anëtarët e këtyre grupeve se si do të shiteshin në doza apo në qese, që do të thotë nëse një antar i këtij grupi do shiste 1, 2 apo më shumë qese, kodi që ata përdorin me njëri tjetrën kryesisht nëpërmjet SMS-ove ishte 1 seqe apo 5 seqe. Ndërkohë nga ana tjetër janë mbajtur në vëzhgim kryesisht me grupe të përcaktuara nga ana e policisë të Tiranës përsa i përket blerjeve të stimuluara kryesisht në gjimnazin Petronini, ku si pas të njëjtave burime, mësohet se Doriano Çela, një nga personat e arrestuar, është personi që kishte kontraktuar, mund themi, apo kishte siguruar më shumë klient në zënës të këti gjimnazi. Ndërsa nga anë tjetër, një nga personat që vion tjetë në kërkim, duke qënë se deri më tani zyrtarisht me hetimet e policisë dhe të prokuroris, janë 4 persona ndërko, pjesë e tyre edhe 2 vajza, por njëra prej tyre, si pas sistemi tim, se rezulton se vetëm një javë para këtij operacioni, konkretisht në datën 14 mars, rezulton edhe sipas sistemit Teams nga ana e policisë se është larguar jashtë vendit në drejtim të Italisë. Pritet për t'u parë në fakt nëse ka pas ndonjë dekonspirim të mundshëm apo jo, por gjasat sipas policisë janë që mos të ketë pasur dekonspirime për aq kohë sa numri më i madh apo krerët mund të themi personat kryesor, edhe pse vepronin në zona të ndryshme dhe grupe të ndryshme personash, kryesisht nga 2-3 apo 4 persona në një grup të vetëm, janë tashmë pjesë e personave të arrestuar nga ky mega operacion. Dhe kryesisht nga 2-3 dhe 4 persona ishin të ndarë në zonë, persona që shisnin lëndë narkotike të llojit kokain, heroin dhe kanabis, kryesisht në zonën e Ishbllokut, në kombinatë dhe në Ysberisht. Si pas të dhënave në fakt, mësohet se janë konkretisht 11 zonat të ndryshme në zonën e Tiranës, njëra prej tyre është edhe ajo e Kamzës, ku një grup i Mirfillt, mund të themi, i këtyre antarve shisnin lëndë narkotike, kryesisht kokain dhe heroin, por nga anë tjetër, konkretisht të ndara në lagje janë 28 lagje të ndryshme në këto 11 zonat të krye qytetit. Falenderoj shumë Gjenzila Kodra për raportimin e kryer dhe sigurisht për cilljen e këtyre detajeve të reja nga policia përsa i përket edhe hetimit të saj. Do të qëndrojmë në këtë temë, kam kënaqësinë të kem në studio në Tirana Live zotin Artan Rexhepi, ekspert i kriminalistikës. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Një koment të parë lidhur me operacionin policor, 20 të arrestuar, 4 në kërkim, kolegja përcolli detajet të reja lidhur edhe referuar se si ato komunikonin me njëri tjetrin nëpërmjet kodeve, por edhe për faktin se ku operonin, pra në 11 zonat të Tiranës. Atëherë paraprakisht le ta fillojmë kështu me pozitivitet, është një bravo e madhe në fakt sepse ka një rrjet të gjerë personash të arrestuar. Tjetër punë pastaj pse kemi arritur deri në këtë situatë, po që ky në gjykimin tim e konsideroj operacion të suksesshëm nga numri i madh i të shoqërorëve, ka gjasa që të mos ketë patur firë në kuptimin e dekonspirimit, sepse do ishte shumë i vogël numri i të shoqërorëve. Pra praktikisht konsiderohet një operacion i suksesshëm i policisë dhe le të themi mbron pjesën më delikate të shoqërisë. Tek e fundit shkollat duhet të kthehen në istikam në kuptimin në thojza, domethënë duhet të kthehen të paprekshme. Tjetër punë është një rritur i përgjeshëm e përdor me vullnetin e tij. Tjetër punë është të krijosh klient, të krijosh klientel, të krijosh klientel pak a shumë me dhunë ose nëpërmjet stimulimeve diku fala se kjo është strategjia e tyre që 30 klientela. Në këtë kuadër them që një bravo. Pastaj pjesa tjetër që duhet analizuar është që pse jemi në këtë situatë, çfarë duhet ishte bërë më parë, sa duhet ishte punuar. Gazetarja përmendi zonën e Petroninit, ndoshta duhet ndalur me personat përgjegjës që e mbulojnë atë zonë, që përsa i takon policisë Tiranës, domethënë inspektori rendit, inspektori policisë kriminale. Duhet në fakt që të mos i bijem qafë policisë në gjykimin tim, kam përshtypjen se edhe duhet liruar nga kërkesa, jo për t'i marrë me të mirë, domethënë. Le të themi, ndërtimet pale konsiderohet një operacion i suksesshëm, në fakt polici, bashkia etj. Le t'i hiqet policisë tek e fundit ta trajtojnë organet e bashkisë. Pra t'ia ulin pak kërkesën. Dhe të merret me rastet më specifike të krimit të organizuar, sikurse ishin këto dy grupje. Shkolla, siç e thash, duhen kthyer në istikam në kuptimin që mbase ka nevojë për shërbime permanente policie në shkollë. Dikur kanë qenë, kanë përshtypjen se po rivendosen policë, e kanë fjalën për policë stacionar me uniform.
në gjendjen që është shkolla. Në vitin më parë, ju siguroj që raportohesh, pushimi madh u mbyll pa probleme, mësimi mbaroi pa probleme, pra policia ata shuar pranë një gjimnazi ose pranë një shkolle të mesme, në këtë situatë jemi. Pra, praktikisht, ta trafikant, le themi, thash njerë, në pape nuk i shmangim dot, diku tjetër si shmangim dot, po në shkolla t'ja u bëjmë jetën ferë, sepse gjithë kemi fëmijë, edhe mund të përfundojnë prej e tyre. Thash, përgëzimet të mëdha, por masa tjera duhen marrë. Mbase duhet rritur dhe numri efektive për hirë vërtetës, sepse kam përshtypjen që në raport me popullatën nuk është Tirana në të njëjtën kushtet e zemë pajafus me Pogradecin ose me Korçën. Këto do të sugjeroja si fillim, pastaj një sugjerim tjetër që do kisha, policia tani në fakt ka një thesar në dorë, ka një grup trafikantësh, mini ndoshta, ose mesatare për i quem, se nuk përflasim të për 600-700 kg kokainë e heroinë që kalojnë në përporte, për ka një grup trafikantës në përmjet cilve me gjitha të celular dhe me gjitha të automjete mund të shkoj shumë më lartë. Kjo ngelet organeve lisbas dute, varet si doje e që operacioni. Pra mund të shkoj edhe në majat e kësaj hierarkia? Në majat e hierarkis mund të shkoj dhe në një polis të infiltruar mund të, që është do më thënë bashkëpunëtor, mund të gospiroj, sepse telefonat janë thesar, do më thënë. Dhe policia, laboratori ka mjetet e nevojshme për të letë përdojnë ata, jo vlaj madh, vlaj vogël, përdojnë qarë duan, do më thënë, nëse i nështrojnë ekzaminime kompjuterike të telefonit, zbaret ku kanë qenë në këtë momente, me këtë kanë biseduar, me këtë kanë folur. Me gjitha të vlem për të përgëzuar, si kurse ju thatë, aksioni i policisë, por pretendohet, mendohet që ky grup i strukturuar, që ka rënë në pranga, të jeti vetëmi, që trekton hashash dhe kokain në për gjimnazet dhe shkollat në vjeçare të krye qytetit. Unë nuk doja të bëhesh. Pra duhet një alert më i shtuar se që mund kishim më përpara? Absolutisht, po. Në këtë kuadër kisha që, të më thënë, kur bëhet diçka, mos të nxinim. Absolutisht, ja thash. Fakti pse jemi në këtë situatë, se historia nuk fillon sot, policia nuk është... Absolutisht, edhe kjo fenomen nuk është të rishtë. Nuk ka punuar sot, të shi policiju marin tarifa nga trafikantët, kjo zdo asë mënd, asë kalim, policiju marin pagesa nga veprimtarit pëllishme të tipit koncertën që vjedhin qytetarët, ku hynë e dalin nga 30-20 njërës dhe si u bëjnë asë pak pështype, do më thënë se nuk është aktivitet. Që droga kishë filluar të shites shirigon të pak të në Tiran 3, do më thënë, si fruta perime. Edhe kjo s'do asë mënda s'kalem, po unë gjithësësi këtë veprim e përgëzoj dhe thasht, nëse duan të ashtrin rjetin, pasaj i takon organeve lisbatuese në kuptimin që mos fillojnë, pasaj jo është përdoru, si jo t'i uli masat. Unë në fakt kisha një propozim, do shtë edhe të tipit legislativ, do më thëmë. Personat që trafikojnë në përshkolla, letë klasifikojnë si një kategorie veçantë. Nuk e kam fjallën që të repsohet masa e ndalimit, e dënimit, ndoshta ka nevojë për ndryshime legislative, por të dënohen shpejt dhe me procedurë të përshpejtuar. Pra, letë themi, ta bëjmë mita të shkollën. Pra, atje është për të arsimuar dhe nuk është për të marrë asë droga, sepse nuk është vetëm droga. Në shkollë s'ke dhe siguri fizike, mund të tynë me thika, janë plagosë studentët, gjithë kemi pasur fëmija të dhe kemi... Në këtë kuptime kam felë, siguria e shkollë, shkollët duhet bëjmë papreks me trajtojnë figurativisë si objekte të nësisë veçantë. Policia duhet marrë masa, akoma dhe më trepta për mbrojtjen e zënësve, jo vetëm ndaj trafikjeve të drogës. E një qëka të fundit, raportet të ndryshme, qoftë të institucionëve shqiptare, por edhe atyre ndërkombëtare, flasim për një numër të madh dhe në rritje të përdoruesve të adoleshentëve të drogave të ndryshme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon dhe në botë. Duhet një rol më i shtuar, jo vetëm i policisë, por dhe i familjes edhe institucionëve të tjera arsimore, për ta, le të themi, definuar këtë probleme dhe për ta përmjërsuar, pse jo? Pjesa morale dhe pjesa e, dhe themi, e shoqërisë është tjetër gjë, po duke vështirësuar mundësit, ose duke mos ja bërë asfalt, do më thëmë, trafikantëve, ti në një farë mënyre bën njësoj frenimi, do më thëmë. Vështirëson mundësim për ta gjetur, sepse nuk janë të gjithë dependent në shkallën që do të kërkojnë se zbëndëm. Ka njërës që kjo histori fillon përdorim njërë për qefë, edhe pastaj qefi këthejt në halë, ato tjetër nivel është kanabisi, tjetër nivel është kokaina, tjetër nivel nga eksperiencia ime punës është heroina në aspektin e dependencës, do më thëmë. Shku që në këtë kuadrë, për mëndimin tim,
Për ashto propagandës do më thonë që nuk është aspak e tepër, për duhet të jetë e fuqishme. Policia do të bëjë detyrën e vet, të paktën me brezin e ri që është i pandëgjeshëm. Pastaj ai që do ta marrë do ta marrë tek fundit të i përgjeshëm për veten, sillet me jetën e tij si doj. Nuk është mirë, po nuk kanë përgjegjësi, po adultët edhe rinin do më thonë është mirë që ta ruajmë nga ky. Faleminderit shumë Zolli Recep. Faleminderit. Mirë, do të shkojmë në të tjera zhvillime përkatësisht në Kosovë. Në kuvendin e Kosovës është duke raportuar përsa i përket të marveshjes në Ohër, Zoti Kurti. Të konsoliduar ndërkombëtarisht dhe sovran e me integritet territorial. Serbia ka pranuar të trajtoj Kosovën si antare të barabart të bashkësisë ndërkombëtare. Me marveshjen, Serbia është zotuar gjithashtu që të mos kërcënoj me përdorimin e forcës dhe të jap fund mos marveshjeve me mjete paqësore. Ajo e ka pranuar këtë, megjithse unë ende nuk do t'i besoja plotësisht Serbisë për këtë. Ajo nuk mund të pretendoj se përfaqëson ndërkombëtarisht shtetin tonë, apo atë që ndodh brenda territorit tonë. Ajo e ka pranuar këtë rregull sjellje, ne të dy do të duhej të jemi të përkushtuar të zhvillojmë marrëdhënie normale, të fëqinjësisë së mirë me njëri tjetrin, si shthuhet qartë, sakt, tekstualisht në marrëveshje. Për më tepër, Serbia duhet që të mos kundërshtoj me antarësimin tonë në asnjë organizatë ndërkombëtare, apo të blokoj rrugën tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Duhet të ketë njohje reciproke të dokumenteve dhe simboleve shtetërore përkatëse, duke përfshirë pasaportat, diplomat, targat dhe vulat doganore. Do të shkëmbejmë edhe misionit të përhershme në thelb ambasadat me një emër tjetër. Serbia i ka pranuar të gjitha këto mësipër. Kjo natyrisht që është njohje de facto e vendosur në formë të shkruar dhe me një status të pakthyer tashmë, sepse Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë garantor për përhershmërinë e saj kohore. E rëndësishme për ne, palët tani më në fund dhe të konfirmojnë kushtet e deklaratës për personat e zhdukur me urgjencë, si shtuhet në tekst, edhe gjithashtu këtë e ka pranuar Serbia. Të gjitha këto detyrime tashmë janë në fuqi. Këto detyrime tani sigurohen me mbikëqyrjen nga një komitet i përbashkët i kryesuar nga Bashkimi Evropian. Ekziston edhe një mekanizëm detyrues në formën e pasojave negative për shtetin i cili nuk zbaton. Shtetet që bashkëpunojnë do të marrin një nxitje në procesin e tyre përkatës të pranimit në Bashkimin Evropian dhe mbështetje financiare nga Bashkimi Evropian. Mos respektimi i detyrimeve do të sjellë të kundërt. Duke qenë se nuk ka shkollë të duhur të besimit, do thosha që ka shkollë të lartë të mos besimit. Në këto bisedime, zbatimet parashikohen të jenë me hapat përbashkët, ku të dyja palët do të duhet të shkojnë hap pas hapi. Nuk mund të kemi zbatime të njanshme të marveshjes, siç nuk mund të kemi as nënshkrim të njanshëm të marveshjes. Kosova i ka obligimet e veta ligjore. Unë personalisht kam kundërshtuar disa nga marveshjet në të kaluarën, dhe vazhdoj të punoj për një rezultat më të mirë, shumë më të mirë, sepse Kosova meriton dhe i takon shumë më tepër. Në të njëjtën kohë, aliatët tonë na kujtojnë se marrëveshjet janë arritur ndërmjet qeverive në emër të shteteve tona me detyrime të qëndrueshme edhe kur qeverit ndryshojnë. Nëse duam të trajtohemi si shtet dhe të njihemi si të njëjtë tillë, unë nuk mund të shmang detyrimet nga traktatet ndërkombëtare që ne lidhim, por në të njëjtën kohë jam i bindur që tekst më të mirë të marrëveshjes në situatën që jemi nuk ka qenë e mundur të mbrim. Megjithatë, ato detyrime nga e kaluara janë edhe të përfshira implicit në procesin e dialogut sepse janë ngritur gjatë bisedimeve dhe
çdo gjë ne do ta konsiderojmë nga prizma e kushtetutës son, e republikës son, e liçmërisë ton dhe e vlerave e kartave normative ndërkombëtare në veçanti evropiane. Çdo gjë që ne bëjmë në këtë drejtim është standard që tashmë i pranuar nga çdo demokraci evropiane. Ne bëm maksimumin për të përmirësuar situatën dhe ja dolem që të sigurojmë më shumë hapësir për ecjen për para. U bë plotësisht e qartë nga lehtësuesi apo ndërmjetësuesi Bashkimit Evropian dhe nga partnerët tonë amerikan se Kosova nuk do të rëndohet me kurfar shtresë tjetër të autoritetit ndërmjet komunave dhe qeverisë Kosovës dhe nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe nuk do të largohet nga kufizimet e vendosura nga gjykata kushtetuese dhe kjo është bërë edhe gjatë procesit të dialogut edhe në deklarimet publike. Pra, ka dalur qëndrimi i drejt i kritikës son ndaj çfarë do qëllimi, synimi, kërkesit të Serbisë që fatkeqësisht në të kaluarën edhe janë pranuar në Kosovë. Unë nuk e kam ndërmend të kritikoj gjërë e gjatë tash për marrëveshjet e para 10 apo 8 vjetëve, për këto vendimet kaluara të cilët janë aty, janë në arkivat e Brukselit, janë në arkivat edhe qeverisë Republikës Kosovës, pasi duhet të shkojmë për të iksoj duke qenë se është interesi yni shtetëror e kombëtar që duhet na shoh duke punuar së bashku, duke bashkëpunuar. Tani kemi një dokument të ri në dorë dhe duhet ta shfrytëzojmë sa më mirë. E kemi një dokument të ri, çfarë ka qenë i paparë e i parritshëm më herët dhe kjo është edhe armë e fuqishme për neve për të ecur përpara. Me dokumentet e mëhershme kemi ngecur. Me këtë dokument mund të ecë. Kosova tashmë e ka një mekanizëm jo territorial të ndarjes pushtetit dhe ne mundemi vetëm të ndërtojmë mbi të. Gjithashtu nuk mund të lejojmë që të shkelen parimet evropiane dhe të drejtët e njeriut. Është e rëndësishme të theksojmë që çfarë do mundësie diskriminuese duhet të parandalojmë. Konkretisht duhet të shmangim çfarë do problemesh që mund t'i ngjajnë atyre që janë shfaqur në Bosnjë, e këtu referenca është tek rasti Sejdiç dhe Finci mbi theksimin e monoetnicitetit si diskriminues i gjykatës evropiane drejtave të njerëzit. Dhe ky është një udhërrëfyes i shkëlqyeshëm mbi atë se çfarë nuk guxon të jetë një asociacion. Dhe është për të ardhur keq që rasti Sejdiç Finci është 4 vjet para marrëveshjes së prillit 2013 dhe është 6 vjet para marrëveshjes së gushtit 2015. Është rasti vitit 2009. Në vend se rasti Sejdiç Finci të shfrytëzohet në mënyrë që të parandalohet karakteri monoetnik i asociacionit, ai është përfillur plotësisht. Dhe ne po i rikthehemi atij për të mirën e Kosovës, duke u bazuar në një organ prestigjioz të drejtë siç është Gjykata Evropiane për Drejtet e Njeriut. Ajo për të cilën kemi rënë dakord është një trup mandati ligjor i të cilit do të buroj nga konventa Kornis për mbrojtjen e pakicave kombëtare të Këshillit të Evropës. Ne jemi të hapur për të kërkuar frymëzim nga shembujt evropian dhe udhëzime nga standardet e praktikave evropiane, të cilët nuk janë të bazuara në territorialitet. Ne e kundërshtojmë me vendosmëri dhe forcë etnonacionalizmin territorial. Nuk e duron Republika Demokratike dhe është në kundërshtim me vlerat dhe bindjet e qeverisjes son progresiste. Si shkërkohet nga obligimet tona, do të fillojmë një proces të gjerë konsultimesh edhe brenda Kosovës, edhe me partnerët tonë
edhe me komunitetin jo shumë i serb, edhe me pakisat e tjera të cilët janë këtu në Kosovë, në mënyrë që të vazhdojmë të diskutojmë në mënyrë më gjithëpërfshirëse për këtë çështje. Unë kur e përsëris, kur që do të thotë asnjëherë, askund, nuk do ta konsideroj asnjë model të autonomisë territoriale. Megjithse ato marrëveshjet e mahershme të Brukselit janë mbështetur shumë në territorialitetin si element qendror. Komunat nuk janë vetëm njësi administrative, por dhe territoriale. Prandaj territorialiteti ka qenë thelbi i gabuar të cilin nuk guxojmë as ta lejojmë as ta përsërisim. Tash pra duhet të kalojmë bashkarisht, dhe u njoftoj të gjithë juve si deputet Kuvend Republikës, që të kalojmë bashkarisht nga standardet e Daçiqit e Dvoçiqit në vitin 2013-2015 në ato të Këshillit të Evropës e të sistemit demokratik të Bashkimit Evropian të bazuar në qytetarin. Qytetari është thelbi, jo territori. Jo etnonacionalizmi territorial i cili ndon, përçon e segregon. Po përkundrazi, qytetari i cili është i Republikës, pavarësisht përkatësisë, pavarësisht identitetit, me të drejta dhe me të drejta për kërkesa. Por gjithnjë brenda kushtetutës republikane. Ne gjithashtu kemi marrur përsipër të formalizojmë statusin e kishës ortodokse serbe në Kosovë dhe të ofrojmë një nivel të lartë mbrojtje për objektet e... Këto momente në një shkëputje të shkurtër publicitare. Shkojmë në këto momente edhe një herë në fjalën e kryeministrit të Kosovës, Kurti. Dhe të adresohet çdo fushë specifike ku obligimet legjore duhen zbatuar, ama gjithnjë në përputhje me frymën e Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Kosova është e gatshme të jetë proaktive, vazhdimisht kreative, e përkushtuar dhe konstruktive ndaj dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Sinqerisht, nëse duam të fokusohemi në zhvillimin dhe integrimin evropian, duhet ta lëjmë pas këtë kapitullin e vështirë me Serbinë. E ky kapitull lihet pas me normalizim të plot, ku natyrisht është Serbia ajo e cila i nënshtrohet një sër ndryshimeve në mënyrë që të normalizojë marrëdhëniet me Kosovën, por edhe të normalizohet ajo vetë si shtet. Unë besoj që normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë i ndihmon jo më pak Serbisë sesa Kosovës. Përkundrazi, përfiton Serbia sepse normalizohet si shtet. Është një çështje tjetër pastaj e diskutimit politik e sociohistorik, pse atje ka aq shumë forca që refuzojnë normalizimin në kontinentin evropian ku bën pjesë gjeografikisht edhe Serbia, jo vetëm Kosova. Me të drejtë mund të theksoj dikush faktin që Serbia nuk e kanë nënshkruar marrëveshjen, ata thonë për arsye të brendshme, por kjo nuk i ul detyrimet ndaj Bashkimit Evropian. Pra ne kemi marrëveshje. Paçka se ajo nuk është nënshkruar sepse pala tjetër ka refuzuar ta nënshkruaj. Kujtoni se Kosova e ka ofruar në nënshkrimin e marrëveshjes bazë tashmë me 27 shkurt në Bruksel, Serbia mundi ose nuk donte ta bënte. Ne ende kemi të hapur ofertën për ta nënshkruar bashkarisht këtë marrëveshje dhe do të vazhdojmë ta mbajmë të hapur një ofertë të tillë. Përballë Serbisë, e cila nuk donte ta nënshkruante, Bashkimi Evropian gjeti një mënyrë për të regjistruar marrëveshjen përmes një konfirmimi nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri me pëlqimin para prak të palëve. Kjo duhet të përforcohet më tej nga konkluzionet e Këshillit Evropian.
Bashkimi Evropian do t'i shtojë angazhimet si pas marveshjes dhe aneksit në kushtet për avancimin drejt integrimit të mëtejshëm në Bashkimin Evropian. Andaj, detyrimet ndërmjet palëve bazohen në parimin e pëlqimit dhe mirëbesimit në të drejtën ndërkombëtare dhe gjithashtu do të bazohen si një mbrojtje shtesë në standardet e Bashkimit Evropian. Në një mënyrë jo konvencionale, por Bashkimi Evropian do duhet ta gjejë mekanizmin për ta bërë marrëveshjen plotësisht, ligjërisht, ndërkombëtarisht të detyrueshme. Në këtë pikë dëshiroj të diskutoj hoptas me ju nëse kjo marrëveshje duhet të ratifikohet në kuvend edhe kur. Siç mund ta keni vënë re, disa nga aleatët tonë janë aq të shqetësuar për rrugën e gabuar të Serbisë, saqë po i shohin në përgishta nga njëherë edhe me një sy apo edhe më shumë mbyllur. Ata nuk do ta kishin toleruar një sjellje të tillë nga asnjë vend tjetër që kërkon antarësim dhe ndonjëherë e pyes veten se kush po mundohet ta tërheqë kë më shumë. Nuk na pëlqen as pak kjo dinamik, por pylli nuk duhet të injorohet për shkak të pemëve. Në planin afatgjat, ne jemi më mirë me këtë marrëveshje. Qeveria është përplot me shembuj deputet me nderuar qeveri që humbin mundësinë dhe vazhdojnë konfliktin për dekada. Kjo është edhe arsyeja pse unë si kryeministër i Republikës kam thënë që jam për dialog për marrëveshje që nënshkruhet. Jam për dialog për marrëveshje që nënshkruhet sa më parë qysh tash. Dhe më shumë se kaq, më i përgjegjshëm se kaq, më konstruktiv se kaq, nuk ka qenë mundur. Unë jam kritikuar edhe këtu në kuvendin e Kosovës për propozimin e nënshkrimit të një marrëveshje e cila nuk është përfundimtare. Të gjithë do të kishim dashur që marrëveshja të jetë përfundimtare. Mirë po, midis asaj të refuzohet gjithçka pse marrëveshja nuk është përfundimtare, apo të themi po, sepse është bazë e mirë për diskutim të mëtutjeshëm, dhe sidomos platformë solide për të ecur përpara, natyrisht që me gjithë dijen, kapacitetin, fuqinë që kemi vendosur se duhet të themi po marrëveshjes bazë, drejt një marrëveshje finale sa më parë. Për herë të parë, ka një rrugë të qartë për të arritur drejt aty, edhe pse tashmë është e qartë që njohja de facto është e qartë. Ajo nuk është më pjesë e premtimeve deklarative ose verbale të thëna në mënyrë të paqartë, ajo përcaktohet në nenin 6 të kësaj marrëveshje. Ne kemi me shkrim se Serbia pajtohet që kushtëzimi të vazhdoj deri në normalizimin e plot pra njohje. Nuk ka zyrtar, ndërkëmtar, evropian e amerikan që nuk e thot që normalizimi i plot nënkupton njohjen reciproke. Unë nuk pres një rrug të lehtë për para, du t'jemi shumë të vëmendshëm, du t'jemi shumë vigilent, du t'ket shumë kurthe ndërskomca, dhe Serbia do të bëjë gjithçka që është e mundur duke përfshirë edhe njërimin hoptas të marrëveshjes, anulimin dhe interpretimin e saj, e reinterpretimin e asaj, për të cilën tashmë kemi rënë dakord. Rruga jonë drejt antarësimit në ndonjë organizatë ndërkombëtare është lehtësuar, por ajo nuk do të jetë shëtitje në park. Çdo vend mund të na kërkojë të bëjmë më shumë, sepse Serbia do të vazhdojë të lëboj kundër. Ajo me deklarata publike tashmë është shprehur edhe kundër pjesëve të asaj që kanë nënshkruar, edhe kundër zbatimit të pjesëve të asaj që kanë nënshkruar. Por ndryshe nga Serbia, Kosova ka vendosur që nuk ka hezitim që adresa e saj e vetme është Evropa, është Bashkimi Evropian, janë Shtetet e Bashkuara Amerikës, është NATO-ja, është lidhja transatlantike e cila po del botërisht që në këtë shekull është jo më pak e rëndësishme se sa në shekullin e kaluar.
Falenderojm partnerët ton negociues në këtë proces të vështirë, përfaqësuesin e lartë dhe lehtësuesin e Bashkimit Evropian dhe ekipet e tyre, shtetet mbështetëse që kanë ndihmuar aq shumë për ta çuar përpara këtë proces, duke përfshirë Gjermaninë, Francën dhe Italinë, dhe në veçanti edhe përfaqësuesin special dhe zëvendësndihmës sekretarin e shtetit të Shtetit Bashkuat Amerikës, të cilët kanë qenë gjithmonë të praneshëm kur ka lindur nevoja në këtë proces pa dyshim jo të lehtë. Natyrisht, si gjithmonë, falenderoj edhe mbi të gjitha qytetarët e vendit tonë që na kanë qëndruar pranë këtij procesi dhe e pranoj herëherë edhe konfuz. Uroj që kjo të ishte më e drejt për drejt dhe të kishim qartësi e parashikueshmëri më të madhe, por ne po bëjmë më të mirën që dim e mundemi e duhet me një situatë të vështirë dhe kemi diçka për të treguar për këtë, e kjo diçka unë jam i bindur që është e arritur e përbashkët për Republikën e Kosovës. Ju faleminderit. Mirë, kjo ishte paraqitja e kryeministrit. Tash është rrodha grupeve parlamentare, fillojmë me grupin e PDK-s, kryetari i PDK-s, deputeti Memli Krasniqi e merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryetar, të nderuar deputet, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, jemi në ditën e parë të muajit shenjtë të Ramazanit dhe shfrytëzoj rastin që të gjithë besimtarëve të komunitetit musliman, të gjithë agjëruesve, anë mban, t'ju uroj agjërim të lehtë, t'ju uroj pranim të këtij agjërimi dhe po ashtu sa më shumë solidaritet, paqe, mirësi mes njëri tjetrit, sepse është evidente që kemi nevojë si popull e si kombë. Por sot jemi këtu përsëri për një temë për cilën në javët e fundit veçanërisht, por në dy vitet e fundit në përgjithësi kemi diskutuar e kemi folur shumë, edhe pse jo në kuvendin e Kosovës, duke dashur që t'i japim hapsinë kryeministrit që të punojë pa penguar për t'i realizuar qëllimet shtetërore e për cilat s'kemi pasur dallime shumë si parti politike. Megjithatë, sot jemi dëshmitar të degradimit esencial të këtij procesi të dialogut. Dhe pyetja e parë që duhet më bëj kryeministrit që e kemi sot prezant është me vetë kryeministër çka ka, çka s'ka. A ka zajednicë, a ka asociacion? Sepse me një fjali mbrëm, kryeministri i Kosovës e ka përmbys këtë jetën e tij politike, por unë s'po kujtoj për sinqeritetin e tij, sepse po, ka asociacion. Ashtu si që ta këmë brëmë. Ka asociacion edhe ka pas asociacion, sa herë këj ka thonë që s'ka asociacion. Por loja me fjallë e ka afatin e skadimit. Fjallë skadojnë atëherë kur duhet me fillu me ndërmarë veprime. Dhe kryeministri veprimet i ka marë mbi vete e për ironi të fatit të Kosovës fatkecisht, se ti nuk është shumë e rëndësi në vilën e Josip Broz Titos, të kasapit shqiptarve, i ka pranu krejt ato që ka premtu që s'kam i pranu kur. Ka përcimin matë mandë dë njëherë në kush në politikën shqiptare që ka bua Albin Kurti, kur ka kalu me këtë pajtim prej vetë vendosje jo negociata, në po negociata e vetë vendosje për sërbë të Kosovës. Unë, vërdet, mund të themë se ndoshta kryeministri nuk ka bërë tradhti kombëtare, ama tradhti ndaj ndjekësve të vet, ndaj votuesve të vet, ndaj militantëve të vet, padyshim që ka bërë, sepse ju ka premtuar gjithmonë se s'ka më pas asociacion, s'ka më pas zajednicë. Ndërsa sot jo vetëm asociacion, por ka rrezikuar me i dhon autonomi politike sërbëve të Kosovës. S'ka më të pothuajse asgjë pa u thonë për këtë marrëveshje. Por ato që tash më janë fakte kokëforta për dhe fakte fatkeqe, për tërë këtë proces dihen. Nga marrëveshja finale, gjithë përfshirëse, me njohjen e ndërsjellë në qendër, ne sot jemi në marrëveshje të përkëshme,
të pjesshme dhe me autonomi në qendër. Dhe ky degradim është absolutisht përgjegjësi e kryeministrit të Republikës Kosovës Albin Kurti. Ky degradim i këtij procesi e ardhi në këtë pikë është faji i tij. Tha dhe vetë, tha e kam reformatu, kam dashur me reformatu procesin e dialogut. Kjo e vërtet që është format i ri, ky dialog. Kjo është vërtet një format i ri, sepse prej qëllimit të njohjes së ndërcjell, kryeministri i Kosovës e ka pranu mos njohjen. Kjo është ndryshimi turpshëm, është dorëzim, është dorëzim me thonë tekst më të mirë s'kemi mujtë me marrë në këtë situatë. Situatën para zgjithash e ka kriju kjo kryeministër, nuk ka pikë prej qëllit. Para një viti ka mujtë me pas tekstin më të mirë. Tekst që spaku nuk e pranën, mos njohjen nga Serbia. Sepse esenca e kësoj marveshje është se ka degradu nga arritja e njohjes së ndërsjell në pranimin formal të mos njohjes së ndërsjell. Dhe sot mund me thonë, kryeministri, s'ko mujtë me bo ma mirë sot, po ka mujtë me bo ma mirë vjetë. Dy vjetë e kemi mështetë kryeministrin dhe qeverin në raport me Serbinë, e kemi inkuraju për dialog, e për koordinim me partnerë ndërkombëtar dhe e kemi përkrah për arritjen e qëllimeve shtetërore. Por, kryeministri, me arrogancën e tij, me shpërfillin e tij për gjithë, me gabimet e një pasnjëshme, e ka sjellë situatën ku edhe partnerët tonë e kanë humbë ambicien për marrëveshje finale me njohje të ndërcjellë. Këtu është problemi. Këtë komunitetin ndërkombëtar e ka humbë ambicien për me arrit një marrëveshje finale. E ka humbë ambicien sepse dy vjetë është balafaqu me një njeri i cili ka shpërfil, ka qenë arrogant, nuk është koordinu, ka menu që këtë botën mundet me binë qysh dënë kë dhe qysh me nënë kë, edhe pse është tërheq pi se cilit vendim e premtim, sikur për premtimin e famshëm për targa. Dhe normalisht që në një moment, fatkeqësisht për ne, edhe partner ndërkombëtar, edhe Bashkimi Evropian, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë kanë hjek dorë prej qëllimit për marrëveshje finale. E kanë humbë ambicien. Dhe fatkeqësisht fokusi është vendos totalisht nga qëllimi marrëveshjes finale kanë kalu në një çështje për menaxhim të konfliktit imediat. Sepse prej verës të kalume e tutje deri ka vit i ri, vetëm krizë mas krize kanë shkaktu. Her Albin Kurti, her Aleksandr Vučići, si me 100.000 rënvesh njoni me tjetrin. Dhe në fund normalisht e kemi këtë situatë që e kemi, e këtu është thelbi i humbjes së mundësisë që e kemi pas për arritjen e marrëveshje historike. Kjo marrëveshje, nëse në fakt mund ta quajmë të tillë, është e pamjaftueshme për Kosovë. Është heqje dorë për kush që di sa vite. Teksa seanca plenare në Parlamentin e Kosovës vijon përse i përket raportimeve të marrëveshjes Kosovë-Serbin ndodhur në Ohër në 18 mars. Ne do të mbetemi në këto zhvillime ku sekretari amerikan i shtetit Blinken thotë se zbatimi i marrëveshjes së Ohrit do të hapte rrugë për më shumë njohje të reja për Kosovën. Në një intervistë kryet diplomati i Washingtonit u shpreh se përparimi në dialogun Kosovë-Serbi është shpresëdhënës. Nëse zbatohet marrëveshja e arritur në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë, do t'i hapte rrugën e njohjes Kosovës nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur atë. Ky është konstatimi që ka bërë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në një takim që ka pasur me senatorët në lidhje me buxhetin dhe sigurinë e vendit, megjithatë zyrtari i lartë amerikan sqaroi se për njohjen reciproke të të dy vendeve do të duhet më shumë kohë. Sigurisht është një çështje që vazhdojmë ta ngrejmë, por unë mendoj gjithashtu se kjo marrëveshje, nëse ecën përpara, në fakt na vendos në një rrugë drejt njohjes nga këto vende. Mendoj se për 5 vendet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, fakti që Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshjen dhe duke supozuar që do ta zbatojnë, kjo do t'i shtyjë ato drejt njohjes. Nëse ato arrinë një marrëdhënie të normalizuar, kjo do të ishte një efekt pozitiv dhe besoj se me kalimin e kohës do të arrijmë edhe në njohje reciproke. Sekretari i shtetit Blinken nënvizoi se përparimi që është arritur mes Prishtinës dhe Beogradit është shpresëdhënës.
Besoj se ajo që është e rëndësishme për faktin që të dyja vendet kanë rënë dakord në parim që të bëjnë një gjë të tillë, është që këto angazhime janë pjesë e planeve të dyja vendeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Prandaj shpresoj që kjo të jetë një nxitje që ato të zbatojnë ato. Sekretari amerikan deklaroi se Washingtoni ka qenë shumë i përfshirë në këtë proces, teksa ka mbajtur kontakte të vazhdueshme me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, më pas vjen edicioni mesditës me kolegen Sibora Bitri, ndërkohë klikoni në abc.news.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.